Shefi i fbi Charles McGonigal sot i vurgosur, i paguar nga kryeministri shqiptar dhe oligarku rus Oleg Deripaska. Kishin fabrikuar akuza politike kundër Donald Trump në kohën e lulëzimit të mafias shqiptaro-ruse e kineze, prandaj bota e krimit është rënditur nga femelet. Të dy, si deri pas ka ashtu edhe Edi Rama, njëri non grata dhe tjetri në paradhomën e ndëshkimit për korupcion, e time të 200 milion dolarve në offshore, laboratorin e drogës në Zibrak, në të gjitha nivellet e qeverisjes, dhunimin e flamurit Amerikan dhe fyrje në trupës diplomatike ku ambasadorët i quante publikisht sekretarët Parti Socialiste, kanë punuar si aksionerë të tërthort për të sajuar dyshime si kur Donald Trump ishte i përfshirë në lidhjet ruse për të ndikuar në zgjedet presidencialet e Amerikës në vitin 2016. Alex Soros me një rëndor mund këtë përfituar ekonomikisht, me tjetërën ka pastruar terenin politik nga demokracia, për të instaluar nga do besnikët e vetë pa e besuar se Edi Rama është edhe mëj fuqishëm se fundacioni Soros. Me goni pagua nga Diri dhe kuj fundit mori shpërblim nga Edi Rama. Në mes të këti skandali u fut edhe vetë presidenti Donald Trump, në kohën që kishte hipur në trampolinën ku shifte edhe me goni edhe Edi Ramon të kundan, njëri në burge tjetëri kreminister. Donald Trump do deklaronte, Pydjali i FBI-së që mu vu pas për atë rengun e Rusisë, që është shumë ko për para zgjedi si president, sa po u arrestua për marrin e parave nga Rusia, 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 letë kalbet në ferë. Po Luciferi është vetë kryeministri apo jemi gabim. Shëqëris Trema Engineering 2, Ku aksioneri të rëthort është oligarkurus, Edirama i dha koncension po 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 në janar 2017 hidrocentralin e shushicës rrugën e moglicës të ndrepublika fëshëzho për vlerën 20 milion për disa vite dhe disa të tjera me vlerë 55 milion dolar, nga ku paku e me gonigall për të shpifur kunder presidentit të sotë Amerikan. Ja, për këto dhe shumë të tjera, rruga Ediramos është pak kokë dhe koka e ti është në tepsi të drejtsisë.